Ndjekim fillimisht materialin e parë që kemi përgatitur, pra një përmbledhje se çfarë ka ndodhur, por duke rikthyer në vëmendje dhe ato pamje të tmerrshme, sigurisht deri diku të censuruara, ta asaj dhune që kemi parë muaj më parë. I ndjekim. Hëtë s'as një qikë, hëtë s'në këshofë. Sa ato nuk morën dënimin e meritu, unë do të veproj personalisht me çfarë mundem. Kush do të pranoj ndërhyrje nga deputetët, për çdo lloj aspekti, konkret në dinamikën e kryerjes së detyrës së vet, nuk do të mund të paraqes asnjë justifikim për qëndruar më tej në detyrë. Kërkesa ime e parë ishte ndalimi sa më parë arrestimi i vllajt dhe i djalit të deputetit, ish deputetit Fushkryes. Do të vetë drejtësia vet, o do të veprë vet, o do të veprë vet.